gruaja lindi djalë. E për mirë, ika unë thashune, në zora me rakun unë, ika, se për më presin korqë. Ta shi diskutuam në familje që ati dhe me emrin, ande po këtej, dikush thosh Spartak, dikush thosh Agim, dikush... Mirë, mirë, thashune, për ika unë e. Ti lutar dhe dhe Obama, më siguri. Që atë mbushet mëndja, thashune, për ika unë. Kur, sa vete hëm, tha mua, i thash djalë, o... Si që që i zakoni, kapi një hekur atje, u bëft hekur, tha. Po si e vura emrin, thash, e kemi lënë kështu, thash, e nuk e di si shdo bëhet, a Spartaka, nuk e di, thash, që Spartak, mërë, du t'je vesh emrin gazi, gazment, gaz, hare, ti artist ta që ke sukses në punë, tha, me filmin të morën, të gjithate, ty po t'prinë të mirat, tha. Po i thash unë, oh, po si do bëjë, se si shte koha të ashtë me telefonat celularë, si që është, thash, oh, po kam frikë se do të registrojnë ata. Ik prapë, tha. Si, ik, jo, po së më le Viktori, Viktor do ik i prapë këtë. Për erë të dytë ike. Edhe kështu që e kam kujtim të mathë. Do në e ke kumbarin e djallit. E kam kumbarin e djallit. Dhe pas ka qënë me fatë, që ja vuri emrin, se gazin do e kemi në pjesë dytë, neve, po... Edhe Gazi ka marrë rrugën e aktorit.